Presidente da República, e episódio de Sinana Ahmeti, título e përmerita të veçanta civile, me menjoj artistit shkuar të kulturës populore dhe të folklorit me kontribut të spikatur në mbartjen, pasurimin dhe transmetimin e këngës polifonike në mbretëra. Si pjesëmarrës, drejtues dhe organizues me nivel të lartë artistik të shumë me primtërive folklorike, në dobi të ruajtjes, së traditës, së polifonisë dhe nxitjes së turizmit kulturor. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Edhe njëherë falenderoj të gjithëve, është edhe aty që nuk e dija do mirë edhe vetë. Falenderoj edhe një herë presidentin, falenderoj të gjithëve që ndodheni sot këtu. Kjo më angazhon akoma më shumë që unë të vazhdoj punën time. 20 vjeçare që jam, po desa të kem frymën e fundit, unë do vazhdoj të punoj me këta fëmijë për ta transmetuar të vlerën kulturore dhe për të vënë pasazhe. Siç e kemi tashkuar ne nga të parë tan, ne do vazhdojmë dhe do ta shkojmë këtyre. Dhe besoj kënga polifonike nuk do të sikur. Edhe një herë falenderoj shumë.